Në ndajnë vetën pak orë nga nata e ndërimit të viteve dhe si kurse do tradita, tryezës festive nuk i mungon gjeli i detit, ose të ndryshën mbreti i tavolinës së fund vitit. Çdo anvis zgjedh mënyrën e vetë se si ta përgatis atë, për viteve të fundit po shihet një interes i pjekjes në furat me dru. Një prej tyre është furra Kavaja, e cila ka zgjedhur ta bëjë tradicionalisht pjekjen e gjelave të detit, duke përdorur kështu dru në vend të energjisë elektrike që shohim zakonisht. Një prej pjekësve të kësaj furre shprehet se qytetarët e Elbasanas prirën më së shumti tek tradicionalja dhe duke qenë se furra e tyre i përmbush këto kritere, krijohet një masivitet në pjekjen e gjelit të detit. E veçata kësaj furre është për shkak pjekja me dru që bëhet, është furrë vjetër, është e traditës, më fjalë. Dhe qytetarët e Elbasanit na respektojnë, kanë shumë respekt. Vinë çdo vit këne. Klientët vetëm për shkak ofron që pjekja është me dru dhe janë shumë të kënaqur nga ana jonë. Ai pohon se shumë klientë kanë qëndruar ndër vite besnik, duke u rikthyer përsëri për ta bërë pjekjen e fund vitit. Ka klientë që kanë shumë vite që na respektojnë, vinë akoma këtu këne. Ora e mesnatës po afron dhe në të gjithë vendin dihet atmosfera festive që sjell gjithmonë nata e ndërrimit të viteve. Mungesa e kremtimeve në restorante këtë vit ka arritur interesin për ta pjekur gjelin e detit në furra.